O, he ma Çka e shtyn një mashkull ose një femër me tradhtu, sipas teje? Shtyn, pjakona si cëllit, he ma ne, he ma ne. Po thua. Okej, ndre. A është e mirë kjo që... Jo, bash e mirë, po tash. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, ti? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga jeni? Prej Gjermanisë. Gjermanisë? Po. Jeni tash në pushime në Kosovë? Po, për Bajram veç. Në rregull, më vjen mirë. Keni me qëndru edhe pak ditë mas Bajramit apo jo? Jo, në Bajram kena me ecë. Okej, ndrum, po du me të pyet, cila është mosha ideale për martesë? 23 vjet. 23. Po. Pse kjo moshë pikërisht? Zi, as si i ri shumë, as i vjetër shumë, tamam. Okej, po ti çfarë moshe je? Unë 18. 18, domethënë ti paske kohë 5 vjet. Po, qashtu. Faleminderit shumë, përshëndetje. S'ka përse, hajt. Si je, e mirë? Në atë të të sini. Mirë, faleminderit, ju? Mirë, mirë. Jemi pra emisionin 05, pyetja që kam për sot. Cila është mosha ideale për martesë? Më varet shëndeti. Qysh varet shëndeti? Shëndeti. Një djalë i ri, një çikë e re, po besoj që mujnë me konë shëndosh. Po, mesatare me lyp, që që janë martu këtë nërë 18 vjetë anej. Ma përpara, jo. Okej, a po më tregon kohën tone. Kur janë bo martesat edhe si janë bo? Martesën në kohën time, unë jam martu i ri shumë në atë kohë. Sa vjeçar je martu? 17 vjetë, e gjë. Sa? 17 e, Afër 18. afër 18, po. Në rregull. Po gruaja, bashkëshortja sa ka? Gruaja konë ma, ma re 16 vjetë. 16. A je pro këtyre martesave tash, ti a jo? Po e A tash, do të më bon mosh kaq të po në fola ma herët, pa i bon 18 vjetë nuk ka mirë, po Nuk ka mirë. më varet, Në rregull. Bac tash besoj ke dëgju që po bashkëjetojnë shumë. Nuk po martohen, po veç po bashkëjetojnë. A je pro bashkëjetesës ti? po e te, mas mramit të funit, funit, po, pse jo. Po, a? Në rregull. Po për ndarjet ke dëgju që po ndahen shumë? Po kom dëgju, jo Çka mirë. po i quajnë çiftet e reja deri te ndarja? Po pi tradhtojnë njëri shoqin dhe qashtu po vjen puna. Ti tradhtojnë. O, he ma Çka ne. e shtyn një mashkull ose një femër me tradhtu sipas teje? Shtyn, pjakona si cëllit, he ma ne, he ma ne. Po thua. Okej, ndre. A është e mirë kjo që Jo, bash e mirë, po tash. Zdish një si- a ki një këshill për ta? këshill, pse po më dëgjojnë ata mua, ata, Po, e jo kësi- dëgjojmë vëllai. ata këqyrin punën e vetë si cëllit. Jo, po ti me i bin, me thonë djali i ri, çika re, nuk bën me tradhtu ose çfarë po dione, cili është mesazhi yt? Në rregull është ashtu. S'ba me tradhtu njëri shoqin, po s'ka ki me ba ta. Interesi kojta. Urdhë? Kojta interesi pishtin. A do me thonë pjakona tjetër sen, a? Në rregull, i ndrum. Faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Turoj shëndetin. Hajde të mirë.